Qikë jam të shkollën e Kekry. Edhe moshën e ki zemër. Ata ishin shumë familje mirë. Ishin familje sinqer, djali ishi i shkëlqyer. Arba sound. Të edhe nësone du dikën tjetër. E vaj më donë një. E ku ishe ti kur ne vendosëm për këtë gjë? Mos e bëni gabimin e njëjtë, mos mungoni kur vendosët për të ardhmën tuaj. Çdo vot numërohet. Voto.